Kinoa është një nga ato pseudodrithra që ne i lëmë të pretendojnë të jenë një kokër drithrash, sepse përbërja e saj ushqyese është shumë e ngjashme. Por në fakt i përket të njëjtës familje si panxhari i sheqerit dhe spinaqi. Kjo quhet familja e këmbëve të patës. Botanikisht, ato janë shumë të ngjashme, pra kinoa nuk është fare një kokër, në fakt ajo është një farë. Për shkak se është pjesë e familjes së patëve, kinoa është një bimë vogël e dobishme. Gjethet mund të hahen si spinaqi, por edhe farat mund të përdoren në të njëjtën mënyrë si drithi. Gjithashtu mund të rritet në toka të varfra pa ple ose ujitje. Kombet e Bashkuara e kanë quajtur atë një superkulturë, sepse ata besojnë se mund të ndihmojë shumë për të korrigjuar urinë në botë. Kinoa është një mjet i dobishëm për promovimin e rritjes së sigurisë ushqimore për shumicën e pjesëve të botës. Kombet e Bashkuara e kanë shpallur vitin 2013 si vitin ndërkombëtar i kinoas. Ajo rritet në një sër situatash dhe është një kulturë me input të ulët mirëmbajtjeje. Prodhimi i grurit është nënkërcënim nga varianti UG99 i ndryshku të trungut, i cili aktualisht po lëviz në lindjen e mesme, dhe nëse linjat e reja rezistente të grurit nuk mund të zhvillohen dhe vendosen në kohë, do të ketë mungesa të moderuara deri të rënda në vitet e ardhshme. Ndaj kinoa është një zëvendësim shumë i mirë. Kinoa ka një përmbajtje më të lartë të proteinave se drithrat dhe ka një përmbajtje më të lartë të lizinës, në ndryshim nga drithrat të cilat janë më të ulta në lizin. Është e lehtë për të rritur dhe për të korrur. Gjethet mund të korren dhe gatuhen si spinaqi. Farat e pjekura mblidhen dhe lahen disa herë për të hequr saponinat, të cilat kanë një shije të hidhur dhe gatuhen në të njëjtën mënyrë si kuskusi. Saponinat, siç tregon dhe emri, janë kamponime të ngjashme me sapunin, të cilat inkasit i përdornin për të larë rrobat. Bimë të tjera përmbajnë sapunin dhe kultura të tjera kanë përfituar nga vetit e tyre pastruese. Kinoa është një mbrojtës potencial kundër mungesës së ushqimit dhe inkurajon diversitetin më të madh në sistemin bujqësor. Përdorimi me efikasi tokës bujqësore zvoglon presionin për konvertimin e më shumë tokave të konservuara në prodhim ushqimor. Gjithashtu, sistemi mbrojtës natyror i kinoas kundër dëmtuesve të bimëve redukton nevojën për pesticide.